Na falni për frëngjishten, por sot që nga një ditë zjarri. Ku e lam ne Efi? Te programi. Po Efi, ke një program të preferuar ose që të pëlqen kur e sheh dhe mendon që këtë programin sikur ta kisha bërë? Jo, nuk kam një program të preferuar, kam qef të bëj diçka timen përsëri. Duke qenë se unë e shoh veten time edhe në gjëra që kanë të bëjnë me humorin, por e shoh dhe në gjëra që kanë të bëjnë me gjendjen shpirtërore, sentimentale. Okay. Se një nga dhe nga gjërat që unë dua të bëj është të bëjmë një psikologë e ardhshme. Okay. Kam shumë gjëra përpara për të bërë dhe do doja të ishte një program të cilën do ndihmoja, nuk e di, dikush të shprehej si për shembull ose për shqiptarët. Jo në atë lloj mënyre, do doja më shumë ose të dëgjonim, po, ose të dëgjonim disa histori të disa njerëzve të cilët kanë kaluar një situatë, por sot janë mirë. Mm-hmm. Dhe të jetë më shumë mesazh për njerëzit që motivuese. Ky program pak a shumë do filloj shumë shpejt në Top Albania Radio. Stay tuned. Faleminderit. do ju hedh në gjyq. Na ka dalë vespofti. Po në fakt janë tema që mua realisht më emocionojnë, më prekin, sidomos kur janë histori që të motivojnë. Pra, histori që kanë dalë nga një situatë errët, le të themi, e jetës tyre, një situatë e vështirë, ja dalin, kanë forcë pastaj për të dhënë dhe mesazhe, dhe ti në fakt e ke bërë nëpërmjet rrjeteve të tua sociale. Pra ti ke folur shumë hapur për shëndetin mendor, për pjesën e të dukurit mirë, por jo dhe aq mirë thellësisht sa jemi. Pra janë disa tema që ti në fakt i shpreh. Por a ke patur gjithmonë suport nga ata që të ndjekin apo një pjesë e tyre vazhdojnë të mendojnë që Unë kam... Do me thënë që se unë e di që ti merë mesajë nga më të ndryshmet në rjetët sociale. Pa tjetër që ka ata që... Po, ma e rëndësishme është, e para njerë e rëndësishme për rjetët e mija sociale, edhe jam shumë e lumtur për këtë gjë, është që kam 70% femra dhe 30% meshkull. Mm-hmm. Që do të thotë që vërtet kam një loj zëri që unë mund të dëgjohem. Edhe gjëja më e lumtur që unë ndjej sot është fakti që nga ai Big Brother unë dëgjohem. Dhe shumica që mua më shkruajnë dhe aty e kuptova unë se sa mund të jem dëgjuar, se sa mund të jem ndier afër meje, kanë qenë femra gjithmonë. Dhe kjo ka qenë gjëja më e bukur. Ka akoma njerëz të cilët kanë ngelur 2 vjet mbrapa, të cilët ofendojnë, por janë shumë të pakt, edhe unë le të themi kam krijuar atë e kthen me humor edhe kur të ngacmojnë. Po e kthej me humor sepse nuk është se më prek. Problemi është në momentin që ne na thuhet diçka që ne na prek, kemi një reagim të keq. Unë nuk më prek më asgjë. Si arrite këtë balancën me veten e fe? Duke punuar me veten time. Ajo që thash, shëndeti mendor. Pra, nëse ne na intrigon diçka dhe na bën të kemi një lloj reagimi të keq, do thotë që ne kemi një problem me veten ton, diçka që nuk shkon. Nëse dikush për shembull më drejtohet mua dhe më gjykon për diçka dhe unë e marr seriozisht atë gjykimin, do të thotë që unë gjykoj veten time. Pastaj më gjykon dikush tjetër dhe ka guximin të ma thot, qoftë përballë ose këta që unë nuk i konsideroj fare, sepse këta njerëz të cilët ofendojnë për rrjetet sociale janë njerëz të cilët kanë probleme me veten e tyre. Nëse do ishin të lumtur, unë nuk e mbaj mend veten, e kthej gjithmonë te vetja ime, nuk e mbaj mend veten ndonjëherë ti kem shkruar dikujt, se patjetër edhe unë nuk i dua të gjithë, patjetër nuk më pëlqejnë të gjithë edhe mund të them dhe kur hap ekranin bo, doli kjo, ky çon si ka, po e nuk mute. Po nuk, jo, po nuk mund të mbasun kohë nga jeta ime duke i shkruar dikujt me negativitet. Po, as kur kam qen 15, as sot 28, domethënë nuk e konceptoj. Por aman, gjëja që nisi kjo, dhe patjetër kam akoma shumë punë, është fakti që unë kuptova që duhet të merrem me veten, jo me problemet anësore, njerëzit, nuk i kontrollon dot njerëzit e tjerë, ti do kontrollosh vetëm veten tënde. Dhe e thën kjo nga një njerëz si unë, që deri para se unë të futem në përputhen, unë nuk doja dikush të më dinte emrin. Nuk doja, mendoja që më mirë që të dalin nami si sa syri. Mm-hmm. Duhet të thënë syri si sa nami, më falë se unë ngatrova. Edhe ti po ngatrova. Po pra, do me thënë ekstrem, thoja po të më di dikush emrin, do shpiki një gjë për mua, do bëhet një gjë e madhe, po se rria, do me thënë, këto janë gjëra të cilat unë pa tjetër i kam dëgjuar nga familja, nga rrethi, nga fisi, dhe ishin të rëndësishme për mua, derisa unë kuptova që unë kam gjetë në vënd. Po për mua, çfarë rëndësishme është në këtë botë që mos
merrem me këta apo jo. Po, pra të dëgjoj më shumë veten sesa të gjitha opinionet e mundshme. Dhe më që jemi tek rrjetet sociale, Efi, të kërkoj shumë ndjesë lei, por po e bëju këtë pyetje. Teksa rriten miqt virtual, paksohen ata real? Po. Paksohen? Në takimin tim të parë me psikologën, më ka thënë që në momentin e parë që ti do fillosh vërtet merresh me veten tënde dhe gjërat e tua do ecin, do kesh sukses, në momentin që miqtë e tu që i ke pranë nuk bëjnë të njëjtën ecje me ty, në gjërat e tyre, jo domosdoshmërisht, ndoshta s'kemi lidhje fare, do ndodhi vetvetiu që ti nuk mund të shoqërohesh më me ata njerëz, nuk do kuptoheni më. Për shembull, mua më ka ndodhur me shoqet që tani pas famës, se nuk di, se nuk po sam. Po, okay, popularitet. Më është dashur që ta mbaj këtë lloj gjëje, domethënë mos të dal shumë në vende publike. Ne e dim që Tirana është vend i vogël, nuk është se ka vende speciale për ne, po në të njëjtat vende shkojmë, që kështu unë me vetë dije dhe patjetër pa dëshirë, se nuk është se më pëlqen të dal. E zëm, dua të them që dëgjoj se nuk dua të dalim, po nuk ma kuptonin. Veri një moment që thonë, okay, çfarë të duket vetja ty, kupton? Nuk jemi më në të njëjtën qetësinë tënde, qetësinë shpirtërore, mendore. Po, është qetësia, sepse un kur kam dalë për shkak nga biku kam pasur probleme me ankthin, me njerëzit, nuk kam qenë mirë, por është dhe fakti që po, un dua ta mbaj pak imazhin tim. Pra, nëse un mendoj që nëse ne arrim të jemi thjesht midis gjithë njerëzve, atëherë nuk është se ka ndonjë ndryshim se na pan televizor, se jemi pranë tyre gjithë ditën, po, nuk po them që unë do izolohem, po disa vende nuk dua të shkoj, dhe ishte e vështirë që unë për shkakun ta shpreha këtë gjë dhe të ma kuptonin, sepse më duke vetja si kur mua më rritë mëndje tani, dhe më thënë ishte një loj lufte me vete, ndërkohë nuk dija si t'ja shpjegoja, por gjithsesi fakt është që në momentin që ti ecën dhe disa miqë ngelen po në vënd, domosdoshmërisht misia prishet ose paksohet ose vjetrohet ose po nuk mund të eci më njësoj. Sepse mbi të gjitha, në momentin që të shohin ty që ecën, pastaj ka dhe njerëz që janë okay me veten e tyre, nuk është se u bëhet dhe shumë qefi. Tani ti gjithmonë në qendër të vëmendjes, lajmi që të ka habitur, një lajm më së fundmi që të ka habitur, të ka lënë pa fjalë, ke thënë si ka mundësi është shkruar kjo gjëja për mua. Një wow, pa fjalë nuk ngel, me të drejtë. Po, i habitur, ke thënë që ku janë bazuar apo? Po, jam habitur me një lajm për Beskallakun. Ha. Po, kishte dalë portal që un jam në njohje, nuk e di, ishte një gjë, nuk e kuptoj, un nuk e njoh fare, përveç se okay, e dim se kush është, po un personalisht nuk e njoh, dhe ajo ishte një gjë që okay, po këtë nga e ndorën. Të lidhen me Besin. Po, më lidhen me Besin. Kjo ishte e gjëja më ekstrem që kam. Domethënë ti s'ke asnjë lidhje me Besin, për çit që po të dëgjoj. As nuk e njoh personalisht, domethënë fare. Asnjëherë. Jo, personalisht. Okay, shumë mirë. Dhe më që jemi tek lidhjet Efi. Ua, si ka mundësi që dola pikërisht aty. E ke thënë që je single, por a vazhdon të jesh? Unë sot deklaroj dhe them për herë të fundit që unë kurrë nuk do flas për jetën time personale. Dhe ju nuk mund ta dini a jam, as jam, a isha, jam dar apo asgjë. Pra vetëm kur të martohesh do shohim fotot e tua të dasmës. Po në fund të ditës nuk është se më ngre apo më ul, nuk për burr nuk është se jam në kërkim, se zakonisht kur thua ai është single, sa gjëje ndoshta i thua okay, jam single, you know. Okay. Nuk thjesht nuk ju them asgjë. Tani pas publicitetit do them dhe arsyem pse e bëra këtë pyetje, okay. Domethënë dhe përgatitu. Okay.